Abdullah Omar ibn Abdul Aziz na tregon një fjalë të rëndësishme. Thot, o biri Ademit, ditët dhe netët punojnë kundra teje, ose punojnë tek ty, andaj puno dhe ti tek ato. Çfarë do të thotë kjo fjalë? Ditët dhe netët marrin nga jeta jonë, ato ecin. Andaj edhe ne duhet t'i mbushim këto ditë me adhurime, me punë të cilat na ngrejnë gradët në xhenetët e larta. O biri Ademit, thot Hasan el-Basri, ti je i krijuar prej ditëve. Nëse të ikën një ditë, atëherë dije se të ka ikë dhe ty një pjesë e jetës tënde. Tri gjëra kam thënë të urtët më përpara. Tri gjëra nuk kthehen. E para ka thënë bukuria, mosha, edhe rinia. Pra koha, bukuria dhe rinia, tre gjëra këto nuk kthehen absolutisht, andaj secili duhet t'i shfrytëzojë ato sa të mundet.